Men man blir på kur det bitch comes on show nu kallas man sig kur det bitch så på mig hey atem och frivet rims på pasku net per net som det sjunger till mig press nu jag skrotsen dig men jag så på mig och så ni du hey atam och så med dig nu kallas det men andan jag tar tjuda pasku för jag på mig och så ni du hey atam och så med dig nu kallas det men andan jag tar tjuda pasku för Mirëmbrëma patriota, mirëmbrëma patriotesha, mirëmbrëma Iliro Pellasko Dardan, mirëmbrëma të gjithë dhe ku të qeni, të mbyllur në karantina. Unë bilsej babik, sinqerisht po them, edhe se duhet kryetari i Prishtinës më thirrje, ta ktheni në shtëpi babik, se është kohë Ramazani, a dim po krijohet kjo opinioni pe zorr në Caba deri në ora 5 koronavirusi nuk hedh. Dhe mek, tejm 5 kela shtir, s'ka koronavirus, dalim, hajna fara, pina çaj, pina kafe, i grinat të tëna dhe masanej kthejmë shtëpi se korona hin mbrana mas 5-ve. Babik, rini ka shtëpia, prapë vetë babika, rini ka shtëpia babik, se koni të menaçit fare. Babik, na sinjer se çashti, se vash nuk kena me të pak o babik, a keni po? S'ko përëdhim o babik, s'ko kena met, 1.300.000 imrana, do ka ndal jasht, s'ko s'qift mo, s'ko s'qift mo që i bën 2-3 fmi o babik, se cili prej tyne ka një, ka një, dë, babik, kushtet e rona, jo 50 euro bën e një fmi, që kam e bën me 50 euro babik, as pamperza nuk dalja, di ju ka sojnë të shumë mimi pampersave, edhe pësë këtë pampersat falc. Abdim, te kjo, mas ju këthy kjo punë e kinezve, babik, krejt me kinez, jo kinez, jes kinez, babik, në karantinë, për nasion fakt vaktin të marrë me ta. Ju shkon mirë minu për veti, babik. Vesë që menesha se ciniri qashtës që jëmë, pëthesha, babik, para me ndëmë në rohë koronavirusi, adin, lërë kohët, babik, me nasu pak, këzha poshtë, babik, na jesëm shumë kesh me njerëz. Jesëm kesh me njerëz, babik, se s'ko përdhim. Nuk jem ka prodhojmë për driuta. Nuk i kam pas kushtet tish ma mirë, as babgjyshat, as katrasgjyshat dhe babik. Leto shumë dhe i thonë vetit patriot. Nuk i e patriot pëse ti e ke ma e ke nërru një logë, aty ke qitë lamurin ku se zi, a ke qitë na i farseni aty babik. Nuk i e patriot. Patriot i e kur vepron për poblin, prodhon, maron, babgjyshat tu, kurse punë si kam pas ma mirë zëna. Shto, te, se ka unë i vindë qashtis. A na kretë qitë në patriota, e na med me ka 2 fmi o babik me ka 3 fmi. Nuk i të farkuat karantinës babik. Në rronë s'ta kinesë dhe s'ta japonesë dhe s'to partitë politike, babik, nga kam bo kësa pak me minu. I shkuan mirë, babik, ata po përdojnë, po jetësin të para. Në karantin, babik, mi shokret me një farë fotografie, një farë filmi tërqiri, tërqve ish, që shkem njës që ish me kajtë, babik. Po, lingo, lingo, pesho, ja po është presidentit Pacolli, një lingo, lingo. Edhe thash Qakov, Qakov, zoti Pacolli, hina është lingo, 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 pesho, pisho fotografi t'i kështë qita aty, mrekullien, qëllin e shtot. Jo patriota, s'kini nevoj bre me kësyr, his ju tërqelit u babik firmat me kajt, na kena bolshësin ton me kajt. Së dhe pasht një familje në pe, këshin qitë burë për i banezi si razit, pëse nuk ka pare, nuk ka pas pare me pagu banezi, këshin qitë për jasht, ishmet për jasht. Ishmet për jasht dhe babik, s'kish pas kushko një shveti. Pa rog, pa pun, pa shpimi kry, pa kur zhë his. Pa s'kem faj se këna njës nam ju besu këtune deklaratave politikanve që Kosova veni mundësive, Kosova veni mirë, Kosova në perspektivë, rogat e mdhaja, tënat mirat, e parojmë, mësë këshën i filmat tërësirisht të babik. Vesë që lederin dilin më halë, bënë u ferë, dilin më halë, se cilin më halë tonë i kena 2-3 rase babik që të bojnë me kajtë, që kur zësë është e lingë, lingë, se për këtë nësërisë, gjema ti një familje shqiptarën këtë venë sukon e dhunume në aspektin pësis qikë, e shpirt nërë, e intelektual për pushtetit o babik, që Sovjet në jena, prej Turqizë o babik, 500 vjetaj, 100 vjetaj, Bugari gënena, ma për të 20 vjetë, ma sëftës kemë që a folë o babik. Që një babik, dherë në kësëri, sa e timi është në këtë venë o buridhevët. Po dhe po, kena, sa dush kena kësjetë, mësë më shefni aty në karantina, për që e nga tërqisht e pokojna, na shumë shtetë human, popël human. Popël human o babik, që njerës neme na kanë dekë për buktu, na desim për buktu sot njerës. Thamë, aje sa ka ndohë sëtë në peshë, tupi, maj madhë bërdevët. Në kohë karantinë, na e nëmë shenë zinë karantinë, me milë, me tënat mira, ta ka qika, ha, fara, piqaj, babik, këshër seriala, këshër boks, babik, jo, jo. Humaniteti nuk e kalëzëm, se ke kajti mini firma tje i rotësomë, si kajtë është. Humaniteti kalëzëm, thash, pi shpis, pi kujshris, pi familjarit tënë, pi gjendis ekonomike tina, pi përvojave tina. Na, babik, i kena nonat në këtë ven, që halon nuk ju kanë këtë jesh, na të të madosh në tyri. Ku ka, ku ka, ku ka të merë matë madhë.
ku ka emocion më të madh. Edhe sa jagninizme ka në këto karantina, babik, e po i dhoni me zveti, kapni, mës hani, mës pini, kapni, menoni, punoni, shtoni a poplin, poplësin këti veni, mës rrin të këshur filma të rësishtë dhe të kajtë, kapni babik, rani punoni, ka nevoj këj popl më shtu. Plus babik me bo me ndodhë, shka pëtë me ndodhë, mos jetë kër kushtu, shkymë në drejtë atë krejtë në Gjermëni, në Zvicër, babik. Kapni babik, punoni për qashtjen. Kap një shtënë, më së më rritë të ongërë fara, të kësirë firma të rësishtë të kajtë. Bëllë këna kajtëna. U shkoha me u rritë, më shvillu. E keni po, edhe presidenti tha, demarkim, s'demarkim, babik, s'pranoj Evropën, as qështu që këna njës, babik, mas dy veti këna me t'i shpol luftë dhe Gjermanis. Na vynë më shtu popullësia. Na vynë më rritë popullësia. E sa humani ena, babik, kap njës nga të pi Facebook, lingo. Është koha për rëdhët, apo thëtë presidenti, apo thëtojnë edhe Zoti Mustafa dhe krejtë të atyrë, që ka artë koha, mi zhjetë problemet me Serbinë. Ma si ka artë koha, mi zhjetë problemet me Serbinë, babik, hajde t'ja vjekum, lëtë për syve aty në fmive, si nuk e din ku i kam vorat të babave, të nanave, të motrave, të aty në nanave, si nuk e din ku i kam eshna të fmive të vetë, të këthejmë dignitetin e grave, motrave tona, të latin dhënun, këtë ven. Hajde në babirat kojmë për sto, kemë për shka kojmë nas, kemë nevoj me kojtë për lingo. Që ku i keni vojnë në rëbuzi kemë. Adin, që ose ena si ka shumani, si ka së mirë në për Facebook, asë po kalzojna, na se këshumë paskit së toatë fare kena. Na këshumë reflektu, për nena korruptu se cili për neve. Jumë korruptu në për një vend punës, për shumë, për vlamë, për motrën, për grumë, për ato, për këto. Se cili mi korruptu, e ke po, na kretë folim kundur korupcionit. Kur vjen puna për një strim të kerit me marë, me marë advertitimin e tatimit, na nuk shkojna me prit në rengë, kësyru mi adhon dhe me marë paren. Jo të korruptu, po ti e korruptova, babik. Ti insistove me korruptu, ti jazhu vedeqën. Qa minon, a i unë ti shkreti, rogën 300 euro. Qa që ka dhonë shteti? Qa që ka dhonë shteti? Ti shkone korruptuam, babik, tani ti anis të shetë lingo. Kap një këto lingo, babik. Kap në fillone për shësnin, ku e na turnu, mi s'ka vëlla fasomi. A ka të merë matë madhë o patriota. Na lingo, e kena për zdi dit. Na lingo, e kena për zdi dit. Unë i takoj 34-35 vjetë i kom, si kom një 50 vjetë, e mojnë men, thash, kur i ke doja, djali azës, dikush maj vjetër, dhe kem po ikë për Gjermani, po shkon në Francë, i ka letra me shku në ushtri. Edhe thëshën, rënja 3 mujtë ditë dilu në malë, musikë për Gjermani, babikë, se zbëm e lëshu venin. Se kjo ven është la me zjak, thëshën, zbëm e lëshu venin, mas 3 mujtë ditë, nëse nuk lypim milicia, këthej është prapë në shpi. Pa 5 vike, milicia dashkë me shku jashtë. Sëtë kënë ardhën këtë kohë, do me dhëmë fëmija i lindën 2 mitën, ose 99, ose fëmija 97, 2007, 2008, kur të rritë nana, fillon me menu që është me si t'jashtë mikë, që ku i kena në lingon, që ku i kena në situatën lingon, ne i kena situatën lingon, se të ditën këtë venë. Adin, hajde kësëni statistikat e divorce, sa shiftet dërvirëcohen në këtë venë, përshka këtë gjendë e stranë ekonomika, Po, se na e dim përshfar problemin, asë mujna me ka në njerëz jena të kifunit, kena ambici, kena kërkesa, a i fukaralaku babi, kësë ushtojnë, që në deri, ku së shkot, po una e flisë, shtinë mu flisë, luftër në bjetes, të në jena një farë gjusë më kafshve. E lingo, babi, me fotografi, pi liderve e knena, babi, lingo, shosnia. Njerë para lufte, babi, ndodhë shumë masakrat në përdrenica, në përgnena, na kojshë me Kassandrën, e moni men Kassandrën. E moni men Kassandrën. Umlidhë shrim krejt shpia, me katri shpia, si përkëthimi konë Cirilic. E moj men o babik. Qaj si diki për zëndëratës vjetër për granimit me lidzu, e lidzike të përkëthejshëm e kojmë me Kassandrën të natën. Qa kam i bëni e zda randuja? Mas luft e babik ven më gëzuna patën shu do Marisola, Maria, dhe që si kojmë e ta babik. Dilshë njerës të protestojshin, Dilshin protestojshin njerët për përgosnit politikë si sësoj si që si qëshin për Serbis, na babik nuk në interes. Si ke përnatë, mal në smeneshim që ka fmi, që ka lindë, do me thone se ka po prindin e vetë. Lingo, në Mahal, në Kosovë i ki lingo. Nuk e ka po kur prindin e vetë. Se ka po së mburgu, se e kanë marë, e kanë masakru. Ju a dini si në kitë shosni, ka fmi që nuk e din ku e ka vorën e babës. Qa këna po nësi shosni, lingo. A? Këta e në tonë, kjo është zjaki joni, kjo është realiteti jonë, kjo është i hidhuna jonë. Nuk mundi më kalzu human, pësi pas ki kajt me një film të tërgjve lingo. Për deri sa ti, në shosnin tonë, në redhin tonë, në familin tonë, në atë dhenë kërë nën ti, ti e indiferent, daj në dodhive, daj situatës fare jonë. Lingo. Vazhdojnë a mi kajtë, babik.
Po na jena alo, babik, Ibrahim Taltisesin, asë në Turqi, sta ngojnë, na ngojnë alo, Ibrahim Taltisesin. Alo, vujno, babik. Y, babik, sa shmekeri u këtu, me tatuja, e të bënë spot të mikseo, babik, si ti sënë dy tri bira, ta njës me të ngu me tonë, kur me në tërë kur tishën, unë, asë, kësëre, në musikën vjen i nati, babik, na kështu jena shumë sentimental si popull. A e ke po, letë kajna, babik, letë jene emocional, po për vetë, jo, babik. Për ndodhi tonë, o babi, kërësë s'kena bo, për situatën tonë, për kauzën tonë, kërësë s'kena bo. Mëse lip një kauza dikën tjetër, mëse lip një dhimbje në dikën tjetër, se dhimbje në kini stunë, këtë venë e kini dhimbje. E kini dhimbje në këtë venë, e dhimbë matë madhe, se sa, për shemëll, prindi i smu me kancer, baba, është i detyruar, e dinë që i kanë me të dimu i jetë jetë, mi amani viz të punës, mi zvet me për cilë deri në autobus dhe me su jashtë venit. Jo mi ikë pi ushtri, si u shka një doja, o, djali, o, zëstem, në atë kohë. Jo mi ikë pi ushtri, spi redrë, si harë me marë në ushtri, e mi mytë i kush në ushtri. Po mi ikë për një jetë, matë mirë, se këtu mos kam e tjetë. E, patriota, së pëdu mja oprishë këtë vojnë e lingo, lingos, vazhdojnë me lingo, lingo, hecëm të para, e, na, vazhdojna. E zhena prap ka uzën tjetër, e zhena një mari, një marisol, një kason, dhe një lingë, lingë tjetër, e arrojna kushena. Mirë ka mu bë patriota, mirë ka mu bë. Por zhja, qëfar është ka ndodhë, kush është në linën tonë telefonike? Është aji. Aji. Është nervoz. Vishë kalëzhi se së t'lami foj për lingë, lingë në tu. A ka ethe? Ska. Ka dhimbje koke? Ka trubullira në sy? Profesor, mësëm livret, që është të profesor, se je kam set pitaktit. Profesor, t'lu, o, profesor, ka dali, burë, qëta është një? Alo, mësëm, mësëm, afro nga, profesor, se je kam shmen. Qëtan, qabone. Qa bonë, profesor, së t'la me folë për lingolingo, babik. Mani, babik, së... Babik, si besoj... Ka lingolingo. Unë si besoj asë një politikani kërkom, babik, se arsye vërtet e lëtëve tonë jeni ju elita politike tash e 20 vjetë. Nëse dikush e ka bo këtë venë, këta shtetarë të njerës, me kajtë, është kjo... është kjo shosni, jeni ju elita politike. Gjithë shëshnin e përshëndes, nuk kemi ne kuat të vajtojmë për popullin, ne po argëtuami, po këne o shëmi. Profesor, qenë ke... Po, Fidan. Profesor, Fidan. Po, profesor, si jeni, po të shosë që qenë ke një disponim? Po, shumë e vërtet. Shumë e vërtet që jemi në disponim. Edit, mësëm kalëzë, Edit, ka këzu hosha me vendimin që ka bostët, mja dhonë mandatorin, veprojnë ndryshë për erës të kalume, ti ka rritë ambicit me marë kryeministrin, po qefi, o profesor, qefi edhe Stambolli janë krejt dysenet, këndër dha o bërë i dhejut, dhe zhja kufje në lutam. Qefi edhe Stambolli janë krejt dysenet tjera. Fidan, po profesor. Sonte jenë pak që flikë, së adin. Kom pipa. Kom pipa. Hajde më rikëzuar, profesor. Hajde më rikëzuar, kur të thëshë, unë e thëshë, nuk është president konsensual, nuk është president gjithë përfshirës, kena me shkarku të abëjshë, ka dalë një brele dhe këpo, mosu, gotë një brele. Fidan, po, profesor. Fidan, a bënë vishë mingu një kongë temën që i nga ty në ngu sonte, klutna, në lejëta shqyri. Ka zëmë kuje sonte, po thu banket, pas ki bo banket mas vendimit presidentit, da? Shumë e vërtet, mund qështë kom qëfë mingu kongën. Anë dhe, po ju jeni në gëzim sot, ju jeni sot në gëzim që ju ka dhonë presidenti, po kur vjen puna me propozu kandidati për kryeministër, juve i del floka, babik, se qasini, hajtë vazhdo, kalzëm atmosferën, mas poli kalzëm,
Mas pari kalzëm ku jeni, me kon jeni, kush e kush jeni, s'ka jeni të bo. Me ta që lokacionin. Më kartë të zëllohi, babik. Ja, babik, mu së vi lokacionit, nuk jem djallë i lokacionit. Asula, moqës, ja, nuk jem djallë i lokacionit, ke ka bu adresën, profesor. E, ke ka bu, profesor, ke ka bu. Po gjuna kimi me 5 qimëshe, po gjuna kimi me 5 qimëshe. Kalzëm ku je, kalzëm ku je. Kalzëm ku je, profesor. Hajde, asa. Ja, s'po një jetë mirë, vidhëm live, qoma live, se lë shojnë e piktu, qoma live. A ki për dhime? Qoma lokacionis ju në lidhë, alë qoma live, se pas ka lëshu, e pas ka lëshu Abdullah Hoti live. Që se s'po një jetë mirë, se ju në lë shojnë piktu, i te. Okej, hajtë qoma. Pre, vis të e marë, të mbonë, prit dis pak. O, final në flashëm. Prit, vis të gjej, prit, profesor, mësë më bë presion, se s'po njëtë muzika mirë, përkom shep me shpallë pak atmosferën, me një dhe njerë, së s'far atmosferë... Atmosferën dhe shmumi me po, kur gjoh. S'far atmosferë keni sonë të YouTube festu, babik, prit, vis të gjej, se alo së mlidhi. Qëtë, mësë këtëni njerë, vishë të ngujnë. Qo ma lokacionin, s'ta shë ma lokacionin, zhida. Qo ma lokacionin, Regia, vispa. Jo, jo. Ko? Go. Hajde, bravo, Profesor, mos falë që ngujë muzike, bisë një minutë, please. Dritoni. Nale, profesor Nale Simiro. Fidana për mije. E kal, dil për dhomi ku e një të e mojë muzikën, dil mas njëra. Bravo, halal i koft, me talava, bravo i koft, e kalta. Pidan, ti e din që unë ju du të gjithve, ti e din. Pa, e di, profesor, e di. Unë e duhe dhe ty, e duhe dhe Joshën, e duhe dhe Avdullojnë, i du krejt. Profesor, po, se më ka du me të marrë koma shumë, vazhdojnë e gzimin e jujve, së më sarro, profesor. Avdulloj për vjetë qka? Kushtu të këci, kushtu të i privalës, babi? Visë më surrani. Avdulloj për papo, agjimin të gjujtesin që s'kisha tu. Qërë nga, më sile, më re, kush kam i privalës, e s'fari ënë të ju babi kopën rejnë aty pi prijune. Lëmanë e shetë, knasë në festoni, profesor. Pi normalizën situatë e gjismeti, është të ju kontrolu shëmin, edhe unë jëmë aty, të jetin në këtë të jina si një familë. Profesor. Edhe të bojnë kire në bukër minister. Profesor, vazhdojnë i mu knosh, respektoni regullat, monet distancën me zveti, ngoni muzikë talava, ju ka gëzu presidenti, e kuptojnë djenjen. Visë profesor, më sarëm. Ama bojnë avdubojnë kriminister, am ke thonë.
Profesor, vis një sen po të thonë. Mësë harro. Vis mësë harro, profesor. Kesh, mirë qaj që kesh i fundit. Fidan, am lejot një përshëndet gjithë kryesin. Vazhdo, krejt përshëndetit. Vis jo me talava, babi, kjo vazhdo një me ngu talava në nga. Hajt, përshëndet, Tiran. Përshëndetit. E përshëndes Abdulla Uvëtin, e përshëndes Ismet Beqirin, e përshëndes Adengasin, e përshëndes Josa Asmonin, e përshëndes Lëmina Bizikun, i përshëndes gjithë. Jo se në kom si femen, do me thonë ajo është kruja. Profesor, notë në mirë, vazhdo me shku ne atje, knasnu, mu si gjuni... Me ato i morim vot, ata ato dojnë një pojnë kriministës. Ngom, i shohort, kur dhjem puna, mi zhujt 500, shet bakshisht ju shi gjuni, i shohort, qa pos qef në ordë, vis mi po ka i gjuni 500, shet, se s'kum po moti 500, shet, vis mi prej, ko babi. E, su i rrgjohë, sa të në loti. Le, profesor, pas ka shonës me ordëne. Falemderit shumë. Nimi, profesor. A bon me deliva për kështë mas një kuhe? Profesor, vazhdo kënasu. Se kom presidentin... E, përbjë që i me kulushe, ma. Falemderit, profesor, falemderit. Falemderit. Vazhdoj, lidhëm me... Njërë, përbjë një kodi. A më therë rënovë ta poshë, visë të di. Njërë, njërë, rënovë. Edhe Isa Mustafa, edhe Krejt Klika, rënovë Skender Hyseni, rënovëshin të gjithë. Rënov të Agim Veliu, Rënov dritën Selmonaj, Rënov të Abdulla Hoti, Rënov të Kytim Shola, Rënov shenë të gjithë ata që jënë me Isën, e Isa edhe Rënov të dajë që është Isa me to. Falënderit shumë. Profesor, e kom e kom presidentin një. Falënderit shumë. Profesor, falënderit shumë. Vazhdojmë e kemi atë. Mundësia, unë i kësha me Andrujanin, pashim, disi ush bishkan, është mundësi, jo burdejt, kjo është njeri s'tjep mundësi. Nëse diska t'jep mundësi në këtë vend, është kjo, nëse në këtë vend dojmë bo dikushi, pat fry një ere, hosha, arrona babik, o maj miri, maj mes mi t'kofsh, o të tënat, pof, di, babik, pos t'shkon, boni me t'fry, hosha babik, si t'fry një arva babik, hec, s'ko mo kriz për t'ju babik, njejtë, si kur që kanë thonë të na, s'po folim, s'po hima thell babik, se goja, që shkën tonë, gua për i tullit, e shumë po folim, babik. Sinqerisht, shumë po folim. Nese, lidhëm me presidentin. Alo, mirëmova, president! Alo, mirëmova. Si e oj doshtë në president, a e mirë? Si e si ke kalu? Ej, kësëraj. Burë ke kalzu, sot gjina kanë hile dhe këja me ty, sot kanë akuzu, mas lufte, jo për në ka bo, ja në kanë bo, mi ke gzu sot. Bravo, burri dhe se meritojnë këta të shqetë në zhu. Po, të edhe që njëm në otran, të edhe që nuk i përkatë. Asë një partije, jo më njeri me së dhime të një ato që në po republikës të gjitha, po e këmë një kërkesë. Farë kërkesë, prezidentu. Ku, këmë nga jemi? Rëzija. Po, dhe me fryo apën së kënken. Rëzija. Dhët bulshom një hisnë dhë një koptash. Oshtë koha kongës, besej. Oj, omel. Ti dojnë amunësi isës e këtyn Abdulla Hotit e këtyn e tja bujnë ka një like, presidentit. Te emocionon, asë të shenë dhe në barë, ka ty të festu. Si pas gjitha zhoa sa pjue mundësia me batë qeverin e shumë pritur të tyre. Qa po thoi në gjia? Me kitë kong i përshëndesën. Zotin Mustafa, Abdulla Hotin, kujtim shollë në të zhjithë ata cilë t'jem bledhën në këto momente, po festojme për vendimin e presidentit. E përshëndesum, gjithë respekt të rëtë i prakë. Okej, president, go kongën, ja, ta gëna bo kongën gati. Ty dojnë amunësi pak LDK-s. Profesor, jo Altia, jo Abdulla Mizuit Altia, se vonë është ora policore. Hajde. I gulinovit Abdulla Hoti të t'i zhujt, atë dhe ka ba. I e më të njëm, dhe vërë. President! Fidan!
Që... Ka, profesor, pas... Me hashën kesh të gnu, ma lypi me alë shukongen. Qka për do në burë? O finan... Po, profesor. O finan, në të nësynu si torta. Qa, qa, ka ndodhë? Po gjunë avdullohi. Po gjunë avdullohi, e, po... Kësë janë bulinovim... Kësë janë bulinovim, ba bikë, se na shpallë luftë së nërbisë avdullohi. Po, avdullohi, se nja qove, po, po, avdullohi. Avdullohi, me ba bikë, mosë të shtiru në burgë, me të arbo kriministër. Ma vdula, ma gulinovin! Ma vdula, ma vdula, ma vdula, ma e shokja, more, ma vdula, ma vdula, ma vdula! Diri për para, profesor! Diri për para, profesor! Diri për para! Akim! Akim! Mu për të më, akim, më shashtor, për një qërë, akim! Diri për para, profesor! Po, një kjemë o ministri i punët vrëtshme, ma për të më! Pa, që ashtë? Që shtire më rara, babu? Edhe të kom thonë, profesor, mos maj gullinov me vetë ju le të keni pasora, buri dhe, ja ku zeshi Ramushin pëzgjune, e mori me kur dheshi të shmeshti në bërgë, se pëzgjune kryministri. Ta shumë... O si da, o si da një fulli. O urdo, profesor. O kardjes një këqu. Profesor, gëm. Si da. Ja, ju emocionik këkonga, ju emocionik këkonga hoshës, a ju prek juve, a? Ju prek unë pacë. Si da, për në të temin, a guzhej vishmin uve që dhe njerë. Qysh? A guzhej për në Për otër temin, a ku zhëmë në shumë vështë edhe njerë? Me dhe... Shënja për edhe njerë për otër... Tisës, Sender Hyseni, Tadullahotu, këtim shonë, se dhjë... O zemra të pëzot, o kur e dikë se duna me shku i marketing, më këtimë më sa film studio. O së këmë të këndu, se së të ndërë njerë! Njërë për që njerë! Mirë profesor, mirë profesor, se e kom, falënderit shumë. E kom zotin Aradina, e kom një pyetje dhe duna me shku me marketing, më këthim më safin në studio. E për të desh presidentin, për të mështesh. Falënderit shumë, edhe presidenti për të pështim, për të apë. Falënderit shumë, për të desh presidentin, shumë emocional. President, se dita si po e emocionuam të LDK-ja, sa shumë e kom ditë si dojmë, po... Disysh, krejt nga dojna, disysh ti për dojna si më shetë. President, matin e mi. Ma këne bërë zahë normali, pa të më dëraj. Shkam veti, shkam thanë diska për vetë presidenti për kravat. Ndështë të më të fitë për kravat. Ku ke marë se kravat, qysh, ka fërë ty ti, ama së për juar, ama së për mëna. President, e di së tash në karantin, ju sisë një përpare, po ngonë melodia për eksi kujdesi që shmu dokun e ma jeshëm. Këshirë online mund është me blenë tash, edhe në kodë karantinë në online e blenë. President, natër i mirë, duna më këthimi më safi në studio. Natër i mirë, kalën i mirë. Falëndiri shumë, sonde më smeneve më safi në studio, kemi zotin Paleka, shkojmë marketing edhe këthejmi me zotin Leka në studio. Më sëndroni kanalin, këthejmi shumë shrejtë. Edhe në emisione tjera. Ka qeni famshëm 52 milion që thua se që ne kemi qua në shtepitonin. Jon kontratat, nuk është zbatu kontrata, na kanë lanë ashtu dhe ne kemi zilë një vendim. Do me thonë prapë së amnistoj një LDK-n të foja atyre pas 2 milion shumë? Jo, nuk e amnistoj asë LDK-n, edhe për ato që na i kanë thonë, nuk amnistojnë. Do thot ju e dini raportet që kanë qenë mes Zotit Mustafa dhe kryeministrit në ikje Albin Kurtit. Çfarë akuzash? Qa kanë shku me uzurpua edhe familjen edhe shpinë atje? Dhe ju i dini mos tim dhe kanë bo e kanë kryua një i kanë haru gjitha për hirë të situatës, për hirë në thojza të një qeverije të shpresës, dhe ja, ajo qeverie shpresës ndodhi vetëm 50 dit. Se latë ma shumë, zotin Lekaj? Jo, mbeson, ne nuk mund të akuzohet opozita. Nuk mund të akuzohet dikan që është në opozit. Ne në ka arë një penalti, ne kemi shënu gol. Por, gjithë jemi habit me atë që ka ndodhë mes të koalicionët. Unë nuk duhet të jem avokati askujt, por për e them që në këtë situatë, ta binë vendin, vetë vendosja, sëpse po thiren pandemija. Unë jam mjek me profesion, edhe mbje keq që unë sonte duhet me folë për qështje politike.
Po jo për ata profesionale, sepse është ardhur koha që ta tregojmë në mjekët në punë dhe kemi afër pacientëve. Dhe sot po mirë me politikë për mos gatishmërin e kurtit për mi gëlltit disa gjëra elementare, mos më ardhej të prishja. Dhe kjo, gjithë akuzat të zoti Kurti pe amniston LDK-n për çdo veprimi, për çdo akuzë e prish dosan. Kur je zot shtëpi. Edhe këtu do të thon pe universitetin edhe akuzat të shqipimit. Jo, mos më keq kupton. Jo, larg asoj zot. Kur je krye familjar, se edhe qeveria e ka një kryeministër dhe krye familjari duhet të jetë i përmbajtur, duhet të gëlltit edhe ndaj mashkull që del jashtë rendit shtëpisë. Dhe duhet ta qetësoj. Po jo, por jo, shpin. Por jo, jo. Nuk kam ishtu ta ishtu ta shpinë, besë pëse ki pjesë shpinë. Para me nda tash, për një mendim ndryshe, më ardhë në mëna për muaj, dhe për një teke, të një kryeministri, që më të vërtet, si kur ta kishte analizuar situatën, ashtun si që duhet, nuk ishu marrë dejte mocioni mos besimit. Më letë, vetë ministra letë ta shajnë vetë kryeministrin, a da është me thonë, po, ti po thunë që po dënë që është situata shumë e fështire pëse më arë dhejtë emocioni i mosbesimit, nënën tjetër nuk je ajë që mund është me gëlltit një deklaratë. Në jemi në demokraci edhe më arë dhejtë prishja e një qeverisje që qytetarët më të drejtë kanë prishën ndoshta kanë me qeveris mirë. Por o paqe mbi gjitha. Për t'i përmendi vetëm tri elemente të Zotit Kurti dhe qeverisë Kurtit. Po, s'unë prapo insistoj. Kurti synon pushtet absolut me vendime arbitrare. Kështu ka përdojnë të dëkëja, ju simi dëshmitarë, si një konë zimë Zotit Kurti, Zotit Kurti. Në ndy, nuk i do koalicionet, demokracin dhe pluralizmin. Kështu po thotë LDK? Jo, e të lutem. Na e më vetëm një rëfim, pëse du të mi besu? Dhe ajo, ma e rëndësishmja që unë po që ditëm sot, që Zoti Kurti haptas del kunder Shtetet Bashkurat Amerikës, që për mu jonë djepi i demokracis, jonë ata që na kanë pështue dhe kim krijue shtetin bashkarisht, dhe sot, mas larpti, një këshiltare, zonja Podrimja, del, edhe i kunder vyhet... A e vetëm këshiltare, s'ko... Qyre, s'ko këshiltare nuk... Post, në mfalë... Qeveritare, nuk ka kompetencë për vendimari... Mësëm keq kupto, përbërjen e kabinetit të kryeministrit dhe qeveris dhe këshiltare, të rolin e tyre, bukër shumë mire e njëpë. Dhe një këshiltare nuk gudzon del pa e marë aprovimin e bosit vetë, në këtë rast kryeministrit në ike, dhe t'i kundërvyhet Shtetet Bashkurat Amerikës. Nuk ka të ndërvyhë, ka dhëmë, s'fëmë një masë andë i servisu, është normal në bë pyetje për migal, për ato, po si mund është miton Shtetet Bashkurat Amerikës? Po është kërkes, është me bo kërkes, pa kërkes një anë agjësia, zëtë i lekaj. Okej, edhe ne kemi kundështu e taksën, heqin e taksës. Mirë po, ne jemi konë shumë korekt, sepse kemi diskutuar me Shtetet Bashkurat Amerikës dhe në këtë drejtim ne kemi prunë një vendim, kemi thonë po, ne mund të ahjekim taksën, kur tullem taulin dhe të kemi një korniz të marveshjes, të shohmi dhe jo me ahjek taksën dhe tani për kanë për Serbin dhe për ato shtetet që nuk në kanë njoft, Lajçak edhe për Burelin. Më falni bre, po qysh mundet ti mi dhonë kredit këtyne njerëzve dhe Amerikës me gjujtë poshtë. Po, sotin ka këpi kuptejnë, këpi kuptejnë. Ajo që mund të themë, vetëm edhe ta... Këto narrativa cilat i ndërtu për Arnaldin Kurti dhe Severin Kurti, dalim prej LDK-së. Unë për thamë, pse duhet mi besu LDK-së, në LDK, e cila para këtyne zjedheve, dil ke bëj ke bethe, ke o vit ku që ka për LDK-ja dërën sa i murë votat. E kemi pat kalumin sa ka koincidencë politike, leadershipi aktuali LDK-së. Pse duhet mi besu të njëti leadershipi cili tashë sovjet jahuz në deklaratë publike. Që one përshamu prome këmë prezentu për mundësisë sot zotin Aradina i Dautin, edhe nuk e bënë emisionim i Dautin, mora për fasus tjetër të akus, për arsiu se ishte lideri ju i son të në klan. Edhe të Adriatiku, të kolega, unë shumë i respektu në Adriatik Elmendi. Edhe me njerë të kopën për fjallë, ti ke thonë kës
kështu, po dje ke bo kështu. Edhe rëbëllam, se s'do të mingu dy narrativa. Për shambull, kitë këtë lësim pep LDK-ja. LDK-ja nuk ka shumë konsistent leadershipi aktual, konsistent qëndrushme politike. Unë për marrë shambullin e para 2-3 vjetë, kër bëjshim be vjatë kusja me PDK-n, vjatë kusja me PDK-n. Pse pëlshoni në një kauz ose në një narrativ cëllën e kanë dërtu një napal që është i dhnume. Prapo ndohet më u këthyje të... Se po t'inglej si më të mbrojt, jo, ja. Është shumë në natyrshme, është shumë... është me rëndësi të debatohet, edhe të thoni atë që me ndoni. Edhe për mu është me rëndësi të thamë atë që me ndoj. Dhe në këtë drejtim... Tre, marë, pse dhe në këtë drejtim, për shemëll, une e thash, koalicioni, vetë vendosje, LDK, o koni pa natyrshme. Sepse nuk takohen as me programe politike, por as me ndonjë bashkëpunim që e kanë pas, ju e dini sa ekstrem kanë qenë vendvendosja. Dhe ju e dini krejt ato që sjelljet e tyre ndaj Isa Mustafës. Në ekstrem. Dhe janë bashku, janë ullë në tavolinë. Janë dakordu, kanë bo një marveshje politike, dhe qatë marveshje politike i kanë harru gjitha ato që kanë ndodhë dhe në fund, kush e ka prish? Në gjysë natës, për merë një vendim dhe e shkarkon në kryetarin e parë të subjektit politik që quhet LDK, hajde si mundësh, pa e thirë partnerin tanë, kryetarin Isa Mustafa, të bisedon, të ishtron problemet, po, dhe ajo i është zidh. Ata mërmendja që nuk i është zidh. Zoti Lekaj, po nuk mund të mos jetë përderi sa ti në këshill të sigurimit, alo nuk fati se u kthye dhe ndalli pe një pjesë tjetërve. Dhe ku mungojnë transkriptet? Kush i mor transkriptet? Pse nuk dojnë transkriptet pikë kësaj mbledhje, edhe vendimin që ka marrë zoti Vili ose ai tjetri? Ajo, çfarë? Po, Adin, domon pse duhet mi besu vetëm një narrativ? Pse pi besoni LDK-s e nuk pi besoni edhe narrativës së vetvendosjes? Edhe ki dy narrativat, që është normal. Me rënë një divorci, me ngu vetëm një nëmpal, ose me ngu krejt. mi marë dy mendimet, mi marë mi shushit që shtojnë fjallë të unë të popullore, edhe me ndërtu një narrativë. Unë e përthamë, mosimi të janë nëstu pavidije, se një vjetë, dy vjetë, nësë arrimi bërë këtë qeveri, shkojnë edhe pra fillojnë akuzat edhe mes qyshë. Qërë, vetëm diçka, nuk jam këtu me amnestu kërkan, por mund vje shumë ketë për vendimin, pra po këthehen, që e ka marë Zoti Kurti, dhe na ka prunë këtë situatë, që ka mujtë për 10 minuta me partnerin e vetë me zidhë në tavolinë. Por, si mujtë thras juve me bashkëpunu me mu, por unë jam ka rikëtë parë, unë marë vendime pa të pytë ty, një ministrë nuk u dzanë me thonë një mendim ndryshe, dhe kur jemi të gjendja e jashtë zakonshme. Mas pari, këtu ka gabu edhe Zoti Kurti, është kryeministër, a ka debatu në qeveri, a ka marrë vendim qeveria që më shkuën parlament dhe me shpallë gjendje në jarëzakonshme? Qeveria nuk guxon me shpallë gjendje të jarëzakonshme. Dhe, dytë, për shembull, ky zoti ministri, Agimi, dele dhe thot, po, unë jam për gjendje të jarëzakonshme, duke e bazuar në informacionet sepse është ministri punëve të mbrendshme. Që është segmenti kyç i sigurisë qytetarëve. Na po folim për dy subjekte. Dhe tani, çka kanë bën? Këta njerëz do thotë, marrin vendime pa pas asnjë problem dhe që shkon në disfavor të qytetarëve dhe kësaj problematike që na vin. Po pse votut ju mëconi zoti Lekaj? Po, ju po thoni, okay, të dy palët ju kanë sytë në fushat, hajna, prej, për të kësë diri ka. Por, se u dashtë mërëzu, okej, okay, në opozitë, që është detyra opozitës, zdo erë mi ashkurtu jetën, është jetike, i thapë një penalë që fajtona, një penalë dhe që të mgole, mirë po, situata nuk e tilë, zëtë leka, në alo po bala pasumë pandemi, pse u bëtë pjesë e dy partnerve, cëllë ju kanë qujtë Ranca, Hajna, Zëtëska, edhe kanë thonë, na e na shpresa, na anani votat neva, mësi votoni krejtë ta, pse u dashtë me votu rëzimin e qeverisë në situatë, qëfar është, okej, s'po duke me nalë përgjësim politike, ku cili është fajt të LDK-jate vetëvendosja, s'po duke me amnistu asin e nëmpal, të dy palët jënë përgjës, për ato, mirë, po pse ju u dashtë me votu
në këtë kohë, ju vetë një mjek. Po. Ju e dini sa është rrezikshme. Na dimë sa herë bota është ballafaçuar me epidemi të tilla që kanë ditë, me siu deri me sin pikpyetje dhe ekzistencën e popullit edhe popujve, edhe shteteve. Pse u dash të votu? Pse silat ta njerëz? A lëmi po, bani çka dushni, marr për si, a ngni thon hojna, a ngni thon shpresë. Grani fshin me gojen, grani votoni, grani kryeni punë, sot thua për pandemi, ky pandemia unzhemi, merrmi vesh, shkojmë nxjerr dhe kryet muhabet. Un pe e di që më të vërtetë se kur juve edhe mua më bërën situata. Por, ma mirë është me erëzu një qeveri që nuk ka koordinim mes partnerve, që për çdo ditë me video konferenca shohin njëri tjetrin, ajo kishte më ndiku shumë më tepër se sa mocioni i mosbesimit. Mbesoni. Prandaj, duke e marrur këtë përsipër, ne kemi menduar që edhe shkurja e qeverisë në këtë situatë nuk është fort e favorshme, por edhe lënia e kësaj qeverie ban dëme shumë më të mëdha, sepse i ka prish gjitha raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Asnjëherë vendi i Kosovës, qytetarët e Kosovës nuk kanë qenë kaq larg Amerikës. Kur e them këtë, këshyrë bre, hinë profile Grenellit, hinë profile të ambasadorit Grenell, hinë profile të Kosnetit ambasadorit, po është turpi turpa. Po nuk është prej, nuk është se klipë marëm, po e marëm të drejtën, mi komentuar si ku libra të shrejt, dhe kënjeri, kënjeri, në ka pruen piken më dëmë të raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të një mos funksionimi të qeverisë në ikje tani, dhe ne si opozit e kemi analizuar dhe i kemi ngrit me dëshirë. Shka në sendel e kundërta, që nuk ka qenë edhe nuk janë argumentet bazume, unë ato për Albin Kurtin si anti-amerikan. Se dalëm, zdo kohë, mastikot, sa këtu me hapën, nuk marrë gjitha transkriptet. Nuk marrë këtu Albin Kurtin me qujtë anti-amerikan. Vëtëm njëtë pajtomi. Por, me veprimet e tina, për mos nga dishmerin e tina, që tullet në taolin dhe të bisedoj shtrut me partnerin kryesor që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë mendoj që aty s'kemi që ka me prit. Dhe tjetra, unë e thash, ne vetëm një zyre kur kanë ardhë Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë pasë përfaqësinë e vetë këtu, krejt Kosova i kemi duar trukit dhe për ne çdo qytetar amerikan është i shenjtë. Dhe tani po vim këtë situatë që një pjesë e qytetarëve të fyn ambasador, të fyn ata që për ne është diçka që e kemi kriju Shtetin Bashkëresht falë sakrificës të ushtarëve të UÇK-s, qytetarëve të Kosovës, atyre që kanë rënë në altarin e lirisë, dhe tani atë miqësit përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një njeri për teket veta të ven pikpytje. Hajde, li ta analizojmë. Qka mundi me thonë njeri ma tepër në këtë drejtim? Më besoni, nuk jam këtu që me quajtë Kurtin anti-amerikan, por me sjelljet e tina, kemi ardhë këtu ku jemi. Zoti Lekaj, një të nështuat, njëtën kur këni kalu dhe ju, edhe zoti Aradina, në kërë në qeverisë, kërë këni vendu taksën. Mos jemi të ngut paka shumë e këto vendimi që pjatë një zotit Kurti. Mos këni ra prej një propagandet caktume cëla po flasë prej kundështuarit ose i shalohat të vetë të dëkës, edhe argumenteve të tyne. Vetë zoti Aradina në atë kohë kërë është balafasu dhe ke Amerika i do njerës patriot, ata e jo servilat. Kështu ka deklaru dhe vetë. Zoti Kurti s'ka bo kur gjëma shumë e asma pak, se zoti Aradinaj ka shi kërkesave edhe kauzës, sej përket taksës edhe formës edhe s'ti problemi. A keni roha prej e propagandave, jo. Apo qashtje pushtetje dhe marveshe jo. Për shkak të dëkës, po duni me roha, du të me roha direktusve. Kupte, është jo. Kauzës politike, po me zitha to, është pak absurde për njëtën kohë, njëtën gjisht e ka pas edhe Ramush Aradina nga ishalatët, nga PDK-ja, nisma, e kujtohet këtë që nga kalon vetë. Njëtën situatë sot është dhe zoti Kurti. Mos jeni të ngutë, jo. Cëla është arsyeja e këti pozicionimit? Se Ismalet, as për Ramushin se kalon, bilu ka si e fëshuata pak me ashpër dhe që nga së qëj, poshtë, në prishim Amerikën, pjekun trupat, me të njëtën
situatë me të njëjtën letër, me të njëjtën çosje është akuzuar dhe zoti Aradinaj. Nga ken veshtrimi yt, keni të drejtë kur e thoni. Jo, nga këndërshtimi. Nga ajo që unë e di. Si dëshmitari e po, i aty në kohëve, e si gazetar, intervistave të shumë të atasoj kohëve, unë e vetë në ketë e kom brojt, mos heqin e taksët. Dhe askush prej aleonsës nuk e ka ndryshuar kursin politik. Dhe kur jemi të që përmenda pse është hek taksa, njërë parciale, e ka shkatruar vendimin që me pas kredit të Shtetet të Bashkuarat Amerikës dhe atë kredit jo ka dhonë Serbis dhe tjerve që mos të tani me elaboru dhe një intervistën po në studio t'juja Grenell, ambasadori Grenell e ka thonë po jom takuar me Zotin Kurti e kom shiquar në sy dhe më ka thonë do ta hjeki taksën. Po, njëtën e ka thonë përgjigje Zoti Kurti. Dhe tani, unë e ka thonë Zoti Kurti. Ma shumë i besoj atyre se Albin Kurti. Se Albin Kurti. Ja, Zoti Leka. Oshtë, dhe prandaj, ne duke u bazuar dhe ju e dini sankcionet që kanë filluar. A e dini, 200 milion. Pa të fondaj, pëse nuk erë deri sot? Jo në larguar, dhe qatë nuk ka përmendë edhe largimi i ushtrisë amerikane. Po të njëti nga kam përmendë edhe Ramushit, po nuk e njëva të drejnë. Po nuk kanë marë vendime. Unë nuk e njëva të drejnë, në atë që dha, po të pas një e forcat. Mlejo tani, mlejo tani, pëse Ramushi është edhe e ka thonë zdi soherë. Unë e kom kundështuar heqin e taksës, por unë asniherë nuk i kom mashtruar Amerikanet. Dhe mi që tonë, zdoherë ka qenë konsistent të mos heqës taksës, pa, e, sepse, ne tani me qka kemë shku në dialog. Edi Roma dhe i këndryshe ndryshe për Zotin Aradinaj. Ja, të lutem. Edi Roma në to nuk e di Edi Roma, dhe nuk po duhen këtë situatë po. Tani tinge, sepse jemi në një situatë krejt tjetër, edhe për Edi Romin se i kisha thonë, me konë situatë tjetër ja kisha të regu, edhe argumente kom. Por, nuk po du tani me dal jashtë kornizav të asaj që ne quhem Kosovë. Dhe ajo që mund të them, Zoti Haradinaj, pse blersohet nga miqët tonë, asniherë nuk i ka mashtruar. Nuk ka thonë me veprimet e veta që e baj këtë veprim e nuk e ka bon. Ju e dini, dhe në këtë drejtim janë dallimet shumëta në mes të Albinit edhe Ramushit. Dhe mund këtë drejtim mendoj që ne jemi konë shumë të kjartë. Dhe Ramushi prapë ka insistuar, edhe kur ka qenë në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, letri ka dërguar. Mos e hec taksën, kryeministër, sepse duhet ta kemi, kur shkojmë në tavolinë, të kemi diçka një monedhë për njohje reciproke. Ti ja ke dhonë tregun tani, pa asni kredit, pa asni vlerë, dhe i prish me Shtetet e Bashkuarat Amerikës. Prandaj, hajde, qytetarët li ta vlerësojnë. Unë nuk jam i qmendur që të them që Albin Kurti është i pandëgjushëm si kur mos të kishte vepruar. Nuk jam i krisur që ta etiketoj Albin Kurtin për diçka që nuk e ka vepruar. Pra ndaj gjitha këto i ka vepruar dhe ne kemi thonë që ma mirë t'i ngrisim dorë, ta votojmë dhe më falë, nuk janë as 61, as 70, as 80, po 82 deputet. Dhe ai nuk ka fitu pushtet absolut. Dhe nëse ai vetëm pak ta kishë analizuar situatën, dhe ti nëse nuk ta jep drejtën dikusht kur nuk i e fitore absolute, ki fitore relative, që je në një dhomë,
por ti që e ki Bajrakin për me krijue qatë shumicë parlamentare. Po, asportin e ku ka dhonë pushtet absolut krejtë një numër atësile për përmenë në këtejt në arrogancë të numër zoti Lekaje. Edhe LDK... Se s'po dili më matë, ata numërat e LDK, si ka qenë zashtë një ishi, është bëhë në emët një kauze, që po një në hajna, kjo është me kesja, në e në shpresa. Qure, në fushat, në fushat... Ju përthoni që jërzum Albinim se dosht me bo pushtet absolut. Qure, pas jynë, edhe ju i një të bonë, sofë që ju i keni argumentin pëse ka dosht me bo pushtet absolut, shumica... ta shkëtë të so numra, që pi përmeni, nuk e keni pushtet në absolut, ju me rëzut i kanë, nuk... dil një matu. Ne... Dili prom, lau, kënju, sa toni ju sfidoj. Tha, letëso, tha, Isa Mustafa, letë merë përdore, tha, Ramush Haradinajm, Kadri Veselin, e Fatmir Limen, e Hajdin i Thamatën Burra, edhe folim për kredibilitet. Ju sfidoj. Që, ma përmene Glaukun. Për shemëll, Glaukun e kom dëgju më rëmë. Ju sfidoj, thot, ja, kapit 4 të përdojnë, thot, dinja nena, hajde motëm, edhe... Tani, po, okej, okay, ti po thunë... Tani folim në amën të deputetve. Ti e tha shumë mirë, dhe tani më duhet kërkoj falje prej ish ministrit, apo ministrit në ikje. Ministër në detyrë, nuk është në detyrë. Në ikje, në ikje. Në detyrë, ju kemi switchuar ministra në detyrë. Okej, në detyrë, okej. Sot standardin këtë studio unë investandon. Po e tham, po e tham edhe në ikje edhe në detyrë, si do. Besane nuk e kam personale, por e kam dëgjuar me vëmendje kur tha, këta të LDK-s osla diçka pa thon për ta. Ndërsa tha, këta të PDK-s kanë qenë shumë më real muajin e fundit dhe çuditërisht po dalin më të mirë se LDK-ja. Tash ku i besu vëlla? Më thuj, qëtë nëse ki mundësh edhe e diskutojmë. Në qëtë drejtim, më ndoj që është pa kuptim një njeri që e ki qujtë LDK-n, qeveri që presës, që i ki ju ki përkull akademik Isa Mustafa, dhe ne i dimi respektu mos. Ja, respekt po ta. Nuk e shfaqi. Unë shfaqi respekt ndaj jush, ja, nuk e shfaqi. Begrondi, çora, okay. Punës tonë si grupo sa luftës pas luftës dhe shfaqi respekt. Ja, okay, faleminderit. Ja, ja. Do mënum shtrona po shkak të punës tonë. Larga sa. Po është respekt edhe nuk fam. Krejt okay, por nuk e shfaqi çat respekt. Mram, zoti Glau konjunca. Po shkes përdorë me respekt e besim. M'fal, atëre, a skeçaj Isa Mustafa para 3-4 muajve? Që i tha akademik, që i tha e nuk bank, ne jemi qeveria e shpresës, dhe tani... Po kanë thonë për ta, edhe këta kanë thonë qeveria e shpresës. Për një prishjet koalicionet u hudhen krejt poshtë, dhe hajde unës jom ka dikuj. Ju sfidoj zoti Konjunca, pse s'po shkonin zgjedhje? Çore. Ju po foli edhe zoti, edhe zoti Isa Mustafa dje tha me 3/2, me 2/3 të votave tha e ke mërzu. Tha me 2/3 tha bëjë ndryshime kush do të bëjë. Në rregull tha. Hajde motun burri dhe dili çfarë po mjep me kuptue. Zoti ka pri për dorë, tha Leti Kopa Isa për dorë, edhe Ramushin, edhe Kadrin, edhe Fatmirin, tha dhe dhe Hashimin, dili tha motum, edhe çaj që merr çaj ka të drejtën edhe u kryt. A di çka muj me përkufizu komplet këtë situatë? Fonë, zotë Rekaj. Zotë Kurti, mendoj që kuri pa që po i rezikohet pushteti, a i nuk njef as qytetar, as pandemi, as për pos karikës dhe pushtetit. Nuk një lider, nuk u zonë, na ka pos lodhë, na ka pos lodhë të thonë, Flamuri kuqezi, kuqezi. Bashkim kombëtar, bashkim kombëtar. Po s'u shlar. Vetëm ne kaum. Dhe kur nuk e pranojmë hymnin turm kard, kur u çeshin për pambarsinë e Kosovës, në shoqëshin karrikat e kuvendit, krejt ndërkombëtarët vishin me nënderu dhe ata i nxjerrshin flamurin kombëtar ose në shoqëshin sallën. Dhe sot po për ulet, po i përkulet veç ati flamuri, veç ati himni, hajde kalzon bre qka, na ka pos mërzit, a më beson cukuraj që përna thot demaklacioni, edhe ne na ka mërzit me që ato bashkimi komtar, flamuri ku që zi, ne do të bashkomi gjitha trojt, ku jonë që ato parime. Do thot, nëse e shef, komplet, prej që ka filluar ky njeri, do thot asë një parim dë vetin nuk e ka mbajt. Sëpse erdhë ura atu 50 dit, shumë shkur të patë, më vje shumë ketë, por ja që ku jemi. Dhe unë i thamë, a më beson kur i kom dëgju, për një menë kom respekt për deputetet, kur i kom dëgju a ditë të vajtu, thua që këta jonë narkivole, vlo. Për një
Ndrimet e pushtetëve shkojnë e vinë. Po, shtu, ambesan... që është e arkivoj, është përgjësi e votës. Ja, përgjësi, farë përgjësi, po nuk e kje 82 vota, 82 vota, hajde kraso ma vota. Dini madhën, pa, to vota e në marë, po thëmë, e në marë për diska tjetër, ato vota, shumica e në marë, të ju thonë juve tjeve hajnë. Më falë, me kemë gullë, besani, kur e ndëgjësha, a dhe thëjësha, ku jem mëra, a kanë mendu që kanë arë në pushtet për jetësisht, a qka jem, a vishës, lëtë gati më kanë pasëra. Më beson, ti thur, epitete, e lavdhije, thuti që e kanë bo, mos pyt, ma kabineti tina qeveritar, për gjohëm e bohëm kështuhe, bohëm kështuhe, more, ku, më falë, je burë shtetas, nuk e kemi të përjeshëm, jemi ka na, Zoti Haradinaj, pa mocion, ka dhonë dërheqje, nomi su bo, shkum zjedhje, edhe tani po e thamë, si kur kushtetuta, ta thot vetëm zjedhje, zotë i kështë të flamurit e flamuri, gjithë të kemi atë eksperiencë, atë ju, deri para 3-4 vjetë, edhe në besham, shumë Allah, këja se ka qitë flamurin e Kosovës. Bili u konë shesh, vështlitit që Zoti Haradinaj, vete ka je ka flamur. Gjdo herë, gjdo... A mo me gjitha to, për gjithja institucionale është mësi institucionale. Mos ma nëzjerni prej kontestin, sepse une... Just, flamurin, pra ja, vëmë si në argumentimit, flamurin, ku që zi, i përullem edhe gjdo shqiptar e kanë shpi, edhe gjdo darsëm, edhe gjdo manifestim, i prinë flamuri ku që zi. Aty së mund, kur kushta më hojë. Mirë po, nuk je kemi gjujtë poshtë, apo nuk e kemi djegë flamurin e Kosovës. Lara, ja, që kanë ra shumë njerës për pas një shtetë tonin që quëtë Kosovë. Po. Dhe tani, aj, nuk e ka një ofket, dhe sot e ma në zyre që une e përshëndes dhe e vlerësoj shumë lartë që nuk ka qenë statik në politikë. Da ditë ngurë është të më rukën njëse. Ja, po dojmë me e marë vetëm banën e kësaj, por unisa me tërheq paralelen e parime tina që asë një nuk ka... Musë shtetë dëshëm të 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 dyshi, se PDK apo thotë që ne kemi votu për shkak soj se s'dashtë me lënë venim në shrujt në ato, po na nuk votojmë qeveri. Do më thonë nuk i keni të të dy numra. Po pyetja të të dyshi që përmeni edhe Zoti Mustafa, pe përmeni edhe Jusonte, krejt për e themi që është situatë, qëfarë të është. Ani pelojnë, një qeverim dhe tyrë, jo, edhe ti tjeket pandemija, ne nuk godzojmë, me që kushtetuta... Se 2-3 mujë ka tërsohni nejtë edhe ju si qeverim dhe tyrë. Por, unë për e thamë, nuk o konë absurditet i kohës na me erdzu këtë qeveri, edhe me thonë, a diqka, na ju kemi rëdhu, kemë bon hajgare, ju reni, mshoni, bani, kryoni bordet, sot nora e gjitha vendimet, nora 12 natës. Mërë kjo mu që dit njeri. Po përnojnë, kam përnu zhatë të tjere, kam përnu zhatë të tjere dheri. Edhe ne na kanë akuzue për krimin e bordet, si qeverin dhe tyra, apo qeverin ikje. Iqë mësë këni emru. Do të thotë, kemi emru e këta, s'ta se mërun. Sot e kanë emruë bordin e postës. Hajde, jo, këqyre merë e ledzoje dhe këqyre. Këta i kanë shkarkuë bordin e spitalis. Nuk ka qenë, edhe s'ka mujtë milion një kompani pa bord. Se unë ndëgjova... Qyre, sa kanë qenë qeveris, e bashkë me ledhëkën. E ndëgjova edhe deklarimin e kabinetit a këshiltarit ministrit vitia. Që tha, po tha në statut, shkruun që dohet mu delegu një ministrisë shëndecisë. Anë statu shkruun që mu këshiltari politika, me që unë bërë, kure din bërë, qeveria o shkarku, e tasha e që me bërë. Zëtë Lekaj, më falë, do thotë, mos në ashesin, sepse jom konë drejtar shëndecor, dhe e dije qysh funksionon ministria shëndecisë, dhe tani delaj edhe më shetë këtu e që moralë, Zotë Lekaj, po këthimi të themelimi qeverisë, të qeverisë tre, sot dhe patëm vendikëtën e kësoj, nuk ka kod saktume nga gjukata kushtetusë ose kushtetuta nuk e bligon me një afat kohër Zotin kur ti ta këthej përzijin, me shumë një muj, dy muj, tre muj, katër muj, shumë patë të quë. A dhe në ka mundësin, nuk ka afat, dëmonë nuk ka afat, edhe mund me bolin gjatë të tjilë, dheri në qeshorë, shtatorë, dheri sa dojnë prej pandemisë, edhe me shku venin zjedhe. Të argumentit e cili përkabën përthojnë që është e mundshme. Vetë vendosën e rëzën i parti e cila i tha nuk i ke jek taksen. Me
që është bëllot, sigur si pas bazës të unit, pa reciprocitet, po po do me lënë reciprocitet. E të njëtën kohës që a kënjit gatë që më të shkollimit, njëtën qeveri, e cila po do të mjek taksën, i klina argumentoni vot një ujë që i këni nëzunit qeveri, e cila e largëj taksën. Pak që tu është ja, pak e pasho. Vëtëm diska. Që e kiri kapsinën të sot, ja, doni me argumentu këtë pjesë. Tani, taksa i takon të së kalurës. Për argumenti i botë të spëzimin e qeverisë është kjo. Qeveria e ka hjek taksë. Dhe nuk ka qitë reciprocitet. E ka abrugu komplet shfuqizu vendimin e më pashëm, ku ka qenë reciprociteti e ledzova, për hirë të opinionit, dhe tani ne nuk kemi qka. Leti mbetit në ndërgjegjet kësaj qeverie, dhe po mendoj që koha ka me të regut vetën, pse kemi insistu? Dhe ne tani, e kemi thonë dhe nuk do të kurzojmë fare LDK-n, për shkak të situatës, pësa i përket formimit qeverisë. E thonë nuk janë dy nuk tretër. Nuk jemi si asë një kusht? Asë një kusht, për hirë të situatës. Dhe ne nuk kemi erëzu qeverin tani Albin Kurtit, për marë vetë në pushtet. Tjeni të bindur. Dhe këtë për asë një kusht, do të andimoj mërë qëfar hiq krejt votat i kanë të aleancës. Por, thoni që numrat kushtetus që janë 82 nuk pasqyrojnë kur gjo dhe ti ofendoni ti ofendojnë. Po jo, por në përgjithësi, mos më ti kohë, më kesh kuptoa fitan. Jo, larga soj zot delegat. Adin, jo numra si marr në një kauzë tjetër, tash ka ofendoni 2-3. Tash jemi në sendimi 3 a politike. Pse mos më shkon zgjedhje? Se muin me kriju ligje, me ndryshu kushtetutën, me shpall gjendje të jashtëzakonshme, me shpall luftë larga soj, dhe tani ti hudhni poshtë këtë shumicë kushtetuese, prapë e tham, është nonsens. Po. Dhe, neni 95, dhe kur thoni që mundet me prit 2 javë, 3 muaj, 4 muaj, 4 muaj. E kom diskutu në fatë kohës kërë të zonë për Aradina. Ne nuk kemi prit. Me ekspertët, me përpilus të kushtetutës, kështë që kom të fresë të Aradinaj. Po, tani, ne nuk godzojmë që të mendojmë që tani ka të bajme qështje administrative apo me heshtje administrative. Se këm ka dihet, heshtja administrative, është aprovim dhe kryhet kjo punë. Presidenti t'ja këthen, zoti, ku t'i dhëtë kushtetuta, shumë shpejt dhe vërbuj publike, ta menazojmë situatën pandemin që kemi, pas ta përfëndojmë problemin e pandemis, do të filloj negociata në partit e tjera, ashtu si ma jep kushtetuta, për me bosë qeverin. Pajtoj me juve, kur thoni që ka të drejtë, sepse kushtetuta nuk e parashe. Po kushtetuta e në frymen kushtetuse. Nuk ka mendua që dikush që i fiton zgjedhjet, për ja ofron mandatarin, nuk është marë krejt mu sjell prej rreth një individi. Apo thunë, më ka krijuar... Më kështë dojshme su zgjedhjet, sa është të se kadrin, kur dhe të rrisje, zotë i presidenti, nuk nene në ditë të pensë, nuk thot duhet, po mund, e le në diskrecion të presidentit. Edhe presidenti, sot, ja ka dërgu një letër, u thirët edhe ka plotësisht është legjitime, që i kërkon që ta caktoj, ta propozoj mandatarin e ri. Dhe kushtetuta nuk i ka shku në dërmend me mendua që me thonë ka dalë se ka njerës të krisun, që nuk, ose unë ose kërkush, i ta banë shumicën gjartëni, dhe prap na jemi ata që i dur të rokasim. Më falë, kështu e ka po, demokracia, ne po, jemi vend... me demokraci direkte. Më falë. Zotin e ka përfund krejt. Ditë është aludu, është folë shumë për juve, që mundi me qenë, keni pas kontakt me dikon me koronavirus, si jeni me shëndet. Se me përfuj shumë njerë. A da e shtrova si pytje. Qëre, unë nuk jo kom frigu, tash së përdu me thonë, po. Por as luftës, as pluma, as nuk i frigohëm edhe tash, edhe asaj COVID-19. Sepse jam mjek dhe më besoni që me vullnetin më të madh shkoj pranë pacientat. Por, e kom sqaruar, kontakti im nuk ka qeni drejt për drejt. I kom pas gjitha masat mbrojtëse dhe unë jam mjek dhe tani kanë kaluë
18 ditë, 20 ditë, dhe unë shqyqyrë jam shëndoshe mirë dhe jemi bashkarisht të bisedojmë, edhe pse o do është për diska tjetër. A keni botë tjetër? Jo, nuk e kom botë, sepse s'kom pasë as simptome. As simptome dhe fare, nuk kom dashë që ti hargjoj, sepse jam mjek edhe i di simptome, 18 ditë kanë kaluar, faza është 14 ditore, shqyqyrë mirë jemi. Shka nëse një pacienti zero, pe infektoni njeri në sotis me... Ja, ja, parë në meze. Ti esh i bindën që vetë isha izolu dhe normal që kom familje, kom rrethin edhe kështu që jam i vedishëm, por e kanë thonë edhe qërë si mund t'i shkojnë në dërmend, së më qitë e thash edhe këtë fejtam, një nën kryetarët ku vendi, më thonë që janë t'infektuar dy deputet, dhe tani me e pa ditë une që s'jam infektuar aja, dhe me më shqetsuar. Aja, sa përmena, ja, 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 me em, në ditë. E, si këmë dizurë si ja, ja, këmë ditë. Dhe unë, por nuk po duhe, tani me konë si krimtare mu kapë në gjithka që ambeson në mbetet vetëm në përgjukatat i që këta sa gabimet i bojnë. Mbesoni, por ne duhet jemi të vëmendshëm edhe më lejoni që ti falemderoj gjithë mjekët, policët, zjarfiksit, prodhusit, gjithë ata që jonë të e bot pa mundurin që ta kalojmë këtë situatë që duhet me e kalu. Dhe më vjen shumë mirë duke ju falemderuar mjekëve tanë, Instituti Shëndetit Publik dhe masat që janë marë që ne jemi ndoshta vendi. Sigurisht tash qeveria deri sa të menaxhon pandeminë dhe kemi pas qarta a do ta bëj zoti Kurti, a do t'i thresë edhe juve në mundësi të koalicioni, sa do të shkojnë tash menaxhimi pandemisë. Jo, jo. Dimuj, tre muaj metët më po, zoti Lekaj. Jo, qëre, edhe pastaj vendosëm po zgjedhje, jo këne. Edhe pse disponimi njerëzve po shihen bos votimin që pëndonë për emisione, po kërkojnë zgjedhje. Unë... Jo, tonë, po për shumë emisione të tjera. Qytetarët kanë të drejtë, por a e ka 25%. Dhe nuk mund të luaj rolin e shumicës. Pra po kthehem. Kur jemi aty të që tha që edhe tre muaj, po tham që është akti moral. Një kryeministër duhet me konë bukër i sjellshëm këtë vendi. Jo me uzurpu. Po s'munësh me dalë kundër pandeminë, zoti Kurti, ja me dalë me folë me juve, me të tjerët. Sikur. Hajde se po du me bo siguri. Jo, mbesoni mas pak jo ka mirët me pandeminë, zoti Kurti. Mas pak ti. Ma me zoti Lega se përshomi, hajde, meri deklaratët e tina që 4 dit o ka mirët me një vendim. Kushtetus, e në shoj, se në shoj, po lera mërë, po jonë në shqyqyrë që e kemi një kushtetut. Dhe ajo është në buroja e gjitha saj që ne duhet ti përmbohen, edhe presidenti, edhe kryeministri, edhe deputeti, edhe qytetari dhe gjitha. Dhe tani për shemëll, aj që ju e dini që ka thonë për Isa Mustafën, kure që nuk ka qenë në frymen kushtetuse asociacioni komunave me shumicë serbe. Kriminel, super kriminel, aj që e shkelë. Po së është të drejtë bre, një vendim që ka dhe si la konsideron. Falë, kjo ka bosh kelje të randë kushtetuse. Po nuk ka posë që qeveria është doshtë ta bevorë ministria. Unë nuk pitam. Edhe kushtetusja shemir kuptime e lenë deri me 13. Unë nuk pitam. Drysh është asacioni bre zoti Lega me bohë krasim mes asacionit edhe masa preventive për ndalim të vizis e lirë për shka koronavirusit. Më falë, kjo ka bosh kelje të randë kushtetuse. Oshtë ta, jonë, nuk e di ata këshiltarët juridikë që i ka ati, oshtë ligji për smundjet në gjitëse, që mund përkuvisoj levizje në lirë qytetarve në një hapsir, apo në një komun, jo më shpal orë policore, pa u shpalur gjendja e jarëzakonshme, apo pa fillu plocim ndryshimin e ligjit për smundje në gjitëse. Dhe këtu po më duke që nuk kem qa me bisedu. Zotile Kaj, ishte kënaqësim ju pas në emision, pa nderit shumë për kohën e konsideratë nga të shmenin, në armë, balafasun, debat, shpesherë edhe mu rritonet, po me metë gjithë kanë kodrë të një raportit mirëfill politikan gazetar. Falimderit edhe mbje mirë që nuk jam vetëm, po jam me një gazetar. Falimderit shumë. E, këto e male kilim, për nëjse s'kuali dhe s'pëdu më përzisht. Në atë në mirë, patrivo të ashimi nesër, lëllat akim nesër.